في الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. كراسيمي كبود كدليم لذا ما دثت في تيمي اي سباب سباب اذا قدامي ياتي كتابان دامين اپدنيا جناب اتي كتابان دامين راهين شارين افنديمين برقويمين نشميمين سيشكار نديث من عمير صلى الله عليه وسلم ذا شتيتت دثت ka vija ku qëndron dhe ka vija ku dalon. E para është se për aqkak në islam insistohet dhe më thonë në qeverisit e drejt dhe lavdrohet qeveritari i drejt dhe qërtohet me të madhe qeveritari i zulumqar për shkak të përgjësis që e merë kur bëhet qeveritar. Dhe në këtë rast është një thirrje e madhe që e bën islami si fej të gjithë qeveritarëve të botës, sidomos atyve të shqiptarëve që tjenë në nivel të përgjegjësisë dhe amanetit që kanë marrë. Dhe mos të bëjnë politika shtetënore që shkojnë në dam dhe në korist të qytetarit. Se fundi fundit ai kryetar, çdo zullum që i bëhet qytetarit me ligjet që i sjell, qoftë ato në sferën e ekonomisë, sferën e lirisë, në sferën e besimit, sferën madje edhe të komunikacionit, a i do t'jep logari për te. Për kështë kak, mbetit e regjistruar me fjallë të artë në historinë e njërzimit, fjallë e Omerit radiallahu. Kër ka dalë duke qëtin qytetin e Medinës, dhe ka thonë, kër është bo kalif i muslimanve, ka thonë, unë brengosem edhe për, do thotë, themrën e një kafshë që ze thua një gurë të kaldërmës të qytetit në, do thotë, shtetin ku unë e qeverisi. Është mundu që drejtësia e ti tjetë deri në maksimumin ekstrem e mos flasim për gjëra tjera. Dhe për këtë shkak do thotë është fakt se qeveritarët që qeverisin me popullin e tyre dhe u bëjnë politika zullumqare, ata do të japin llogari për çdo zullum që e bëjnë ndaj tyre dhe sabri i muslimanit kash i zullumit atij i paguat te Allahu subhanahu wa taala. Por dilema ndër lidhet me një dilemë tjetër. A thu vallë, ne do të jemi durimtar dhe mos i krymë obligimin dhe zotit dhe paset presim në bëndë të kojë zullum e të marim për se vapëve tia apo të japim gjunat e tona, a është kjo qasë që ndosh e këti regullë dhe këti hadithi nuk është. Parimisht të gjithë njerëzit thiren në besim, pasaj të gjithë besimtarët thiren në zbatim të regullave. Dhe kjo është një fallim ngushëllimit ati që është besimtar e beson Allahun dhe i krymë obligimet dhe pastaj në situatat caktuar i bëhet zullum për njerëzve, ose rihet, ose në më thonë për gjaket, ose për gojohet, ose shahat, përshkak se është i dopë në momentet caktuar dhe nuk ka kush e ndihmon, dhe ati dikush e bën zullum, atër për nga meri sallallahu aleyhi vësallam, e përgëzon atë se tinkë si situatat të nënshmimit, do të marsh se vapet e tia, apo do të japë gjonat e ti. Apo në anë tjetër, hadithi është thonë në një formë të kritikës dhe vërejtjes ndaj ati që e bën zulumin, jo ndaj ati që të bëhet zulum, pa ati që e bën këtë zulum dhe që falet. Ndaj hadithi është shumë i qartë. A e dini kush është i falimentuari? I falimentuari është ai që falet, që agjeron, jep sadaka, por ka ardhë e ka re, e ka shah, u ka hinë rrak tjerëve që themi na. Dhe për këtë që kjo hadith është më tepër frikësues për atë që bën vepra të mira dhe bën zulume, se për atë që i bëhet zulum dhe nuk bën vepra të mira. Pra të fletë këja ditë. Dhe për këtë shkak, domthonë kjo dilemë këtë formë qartësohet, por ishte një rast i mirë për me bëu krahasimin edhe me shtetin zullumqar, kur ti je besimtar, i kryen obligimet e Allahut, mundohesh të largohesh haramave dhe pastaj shteti bën politika, domthonë të gjitha shtresave, qoftë ajo të ekonomisë, të lirive, të besimeve, të madje të komunikacioneve që janë në disfavor të qytetarit, atëherë normalisht ai merr hisën e zullumit dhe për këtë shkak muslimanët e mëparshëm ikshin nga posti dhe në vraponin pas ti, si kurse ndodhë sot me njerëzit, vrapojnë pas post, madje japin pare, të cilët pare japin në mënyrë, do më dhonë, banditore, i marin pare, do më dhonë, prej sponsorve në fushatët elektorale, dhe pas te duhet të akthejnë me tendere, dhe ande kriot një situatë jo e drejt dhe jo e barabart në zhvillimin e shteteve, dhe normalisht është bo politika një rrug e shpejt e pasunimit të madhë, që e shohim vazhdimisht në mesin e zhvillimeve politike në rajonin tonë. Por zullumet që i bën shteti individit me sapën e tij dhe adhurimin ndaj Allahut, padyshim se ia heq gjunat ose ndonëse i paksohen gjunat
në një farë forme të caktuara, në më dhe përshka këtë durimi që e bën ai në këtë rrugë. Tuta është normale, do më thonë dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka përmend këtë si element që gjinde tek njerëzimi dhe është do thotë një veti që ka kriju Allahu te njeriu, i cili momente caktuar me lavdohet, momente caktuar me qortohet. Nëse njeriu do mund i shkelen të gjitha të drejtat e tija, dhe dinjitet e njerëzor, ati bëhet detyrë dhe obligim të ngrit zërin kundër zullumit të madh që i bëhet ati dhe tjerve për ati. Se zakonisht shteti kur bën zullum nuk bën në mënyrë selektive, por bën në mënyrë masive, u bën të gjithëve të mohojnë zullumin. Dhe kështu që shpeshherë duhet ta ngrisin të gjithë zërin për të rregulluar një situatë. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur fol në lidhje me ngritjen e zërit karshë zullumqarit, pushtetarit zullumqar, thotë Sejidul Shuhada Hamza, zotëriu i shahidave, i dëshmorëve, është Hamza radhiyallahu anhu, si dëshmor i spikatur dhe i dalluar në historinë islame. Dhe pastaj me këtë krahasohet, me këtë njeri, këtë kategori të njeri, të dëshmorëve krahasohet, rajulun qama ila sultanin jair, njeriu që ngritet tek karshi një sultani zullumqar, fa nasahahu, dhe e këshillon atë, dhe i thotë kjo është gabim, kjo është mirë. Fa qatalehu, dhe ai për shkak të kësaj këshille dhe kësaj ngritjes së zërit e vret atë njeri, domthon. Ai njeri që nga zotëriu i bashkë me kategorinë e zotit të dëshmorëve. Dhe për këtë shkak domthon Islami e mëson besimtarin të jetë i gëzimshëm në thënie të vërtetës dhe durimtar karshi zullumit, por vazhdimisht hulumtues të zgjidhjeve konkrete për ta tek ndryshuar gjendjen. Dhe normalisht fillon fillimisht me ndryshimin e vet, pastaj me që do të thotë edhe guximin për ta thënë të vërtetën karshi secilit njeri, siç e kanë bërë dietarët musliman vazhdimisht. Dhe në këtë formë, duke e largu frigën me guxim, i cili, do më thonë, është guxim në të vërtet, jo në të kotë, që fatkeqësisht kemi edhe kësi raste, atëherë ndryshohet edhe gjendja e popullit dhe shoqërisë. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e këshillon njeriu që frigohet nga thënia e të vërtetës, thotë mos ta pengon njeriu. Thënia e të vërtetës nga friga për i riskut apo e gjelit. Se zakonisht njeriu pse frigohet, edhe këto janë fenomene që na rastisin shpesh, domethënë, njerëzit nuk e thënë të vërtetën apo nuk e përkrahin të vërtetën nga shkaku i pasurisë, frika nga pasuria, se nëse e the të vërtetën do të vinë inspeksione, do të vinë domethënë ngushtica në tatime, në dogan, do të kështu më radh. Ose punë do ta do bëjnë nga puna, do përzon nga puna, do të mbetet pa punë, nuk do të ketë rrok. Edhe domthonë kjo aspekti ekonomik është ajo që e pengon atë me thonë të vërtetën. Dhe kështu na shpesh kemi si popull shqiptar kemi qenë peng e kësaj frike për mos ta thonë të vërtetën dhe na është vonuar procesi ndryshimi i gjendjes tonë ndoshta me vite dhe me dekada. Apo frika nga vdekja, për shembull mendon dikush se nëse e thot të vërtetën shteti do të hidhrohet, më thotë ta burgos, pas do ta mbyt e kështu me radhë. Sepse risku dhe e gjeli nuk janë për njeriu, nuk caktohen për njeriu, ata caktohen për Allahut. Andaj thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mos ta pengon askënd për jush. Friga nga risku apo nga e gjeri që ta mos thot që ta mos thot të vërtetën. Dhe kjo është një thirrje direkte që duhet secili njeri ta thot të vërtetën, të ngrit zërin për të vërtetën, të ngrit zërin kundër zullumit dhe mos ketë frikë as nga risku as nga e gjeri, se ato i vijnë prej Allahut dhul xhelal, dhe normalisht njeriu që është parimor dhe është principial vazhdimisht ndel nga dhënimtar dhe fitues, edhe nëse shkon domethën në llogari të vështirësive dhe ngushticave që i ka. Dhe na jemi dëshmitar të shumë njerëzve të mëdhenj në historinë e njerëzimit të kaluar dhe sodit, në historinë islame dhe të tjera, se njerëzit e gëzimshëm që kanë thënë të vërtetën dhe kanë ngritë zërin, ndoshta kanë pas momente të caktuara vështirësi, por vazhdimisht kanë mbet do të heroj të popullit, heroj të kulturës dhe ata kanë mbet llamba ndriçuese në udhëtimin e popullit drejt gjendjeve më të mira. Dhe na jemi sot dëshmitar të këtyre ndryshimeve të mëdha, sidomos në botën arabe, në botën islame, ku dikush e ka ngritë zërin dhe pastaj ka filluar procesi të zgjerohet dhe do të falë Zotit, kanë përfunduar në shumë vende me përfundime të mira dhe presim që gjithashtu në vende tjera siç është Siria konkretisht, domethënë të përfundon me përfundim të mirë. Por njeriu për ta ndryshuar zullumin e pushtetit duhet të bën veprime, bën aktivitete, jo vetëm fjalë.
Edhe kjo është një dukuri negative që pastaj e shfaqet. Një pjesë e njerëzve mendojnë se veç të flasësh është vepër. Jo, po bën edhe projekte tjera konkrete që del shesh zullumi i shtetit. Andaj njëra prej formave që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e këshillon njeriu për të nxjerrë në shesh zullumin që i bëhet nga koshia në këtë rast, për shembull, nxjerri do thotë rrobat, valigjet ose rrobat që kanë shtëpinë në obor apo në rrugë, që të mirët vesh që ka një do thotë paqartësi, ka një problem në këtë rast. Dhe përmendim Mikaimi rahimullahu këtë hadith si një formë domthonë të porosisë që jep besimtari domthonë pushtetarit për zullumin që i bëhet atij në atë vend. Domthonë njeriu besimtari i mëtej është ai që e para e din se rrezikun dhe e gjen një cakon vetëm Allahu. E dyta është i guximshëm në promovimin e vlerave dhe të mirave. E treta miret me programa dhe projekte konkrete për të tregu zullumin dhe për të domthonë ndryshu gjendjen e tij si individ fillimisht, pastaj edhe shoqërisë ku ai gjendet dhe jeton. Domthonë qeveritari dhe muslimani. Nëse qeveritari e diskriminon muslimanin ekonomikisht në shkollë dhe tjera gjëra, por jep të drejta fetare, nuk e ndalon me falë namazin, nuk e ndalon me mbojt dhe një aktivitet fetar, a duhet në vijet zëri në këtë situatë, nëse ti lejon në ritualet fetare mi va? Në varë, dhe më thonë, nëse është kryetar i drejt parimisht, por ka do gabime ansore, atë duhet duron gabimet ansore për shkak të parimit të madh të drejtësisë dhe se rregullin në këtë rast është më mirë se kaosi. Ama nëse është e kundërta, zullumi është bazë. E disa të drejta janë përjashtime politike për të forcu pozicionin e vet, apo thon, atëherë përsëri muslimanët, domethënë, e grisin zërin, po jo në kaotike, po thjesht nëpërmes kanaleve të caktuar për me tregu se kjo është zullum dhe ky e drejtë që jep njerëzve nuk ta lën gjunoin e zullumit që ti e bën atje dhe për këtë shkak domthon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vazhdimisht i këshillonte parin që të jenë drejt, domthon bile jo drejt, po të jenë të kujdesshëm dhe të japin këshilla popullit vet. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë çdo kryetar që vdes duke e mashtru popullin e vet, në kuptimin duke mos ia dhënë këshillën e duhur, më thotë këtë bënë se është më e mirë dhe kjo është më e keqe, edhe vdes ai njeriu nuk ka për të nuhat aromën e xhenetit. Shikoni domthon çfarë kërcënimi i madh është për një pari, për një kryetar, për një qeveritar i cili, domethënë, jo që nuk është i drejtë, por nuk është në favor të popullit vetë në kuptimin, domethënë, brenda suazave dhe ligjeve të Kur'anit dhe Sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe për këtë shkak, normalisht çdo situatë vlerësohet për momentin dhe rrethana në cilat ndodh, por parimisht drejtësia është ajo që i mban shtetet dhe padrejtësia është ajo që i zhduk shtetet. Siç e thon Imam i Madh Ibn Taymija rahimullahu taala, sheku i merat përpara se Allahu e ngrit një shtet të drejtë edhe nëse është jo besimtar dhe nuk e ndihmon një shtet besimtar nëse është i padrejtë. Se shteti, sistemi, organizimi duhet të mbështetet në drejtësi dhe çdo organizat, prej të më e vogla deri te më e madha, çdo institucion, çdo do të tubim për të bënë një punë. Nëse edhe mes muslimanëve, po mos lasin për të tjerë, nëse mbështetet mbi parimin e drejtësisë, ai ka më ecë përpara, edhe nëse është e vogël. Nëse mbështetet parimin e padrejtësisë, jep përparësi atij që s'ka merit, e lën mbrapa atë që ka merit. Ai proces, ai sistem, ai organizim, ai shtet nuk ka më ecë përpara. Domethënë shikoni, 7 shekuj më radh përpara, 7 shekuj përpara e ka thonë Ibn Taymija këtë fjalë dhe vjen edhe vazhdimisht për në delë për para, në më thonë shtetet të mëdha, me fuqi të mëdha ekonomike dhe ushtarake, fillojnë dhe kanë probleme për shkak të zullumit që e bëjnë. Dhe kjo ka ndodhë me prandurit e kaluara dhe ka ndodhë me prandurit bashkore. Dhe pak para, në më thonë para 3-4 dekadave, kemi shembull të shteteve që kanë ecë për para dhe që kanë qenë jo besimtare për shkak të drejtësisë që e kanë pasur. Dhe kjo do të më qenë ajo praktika, domethënë në qeverisjen e popujve, drejtësia është bazë e zhvillimit, padrejtësia është bazë e dekadencës. Pra ata qeveritarë që e shohin ndonjë padrejtësi, ndonjë vjedhje dhe nuk reagojnë, çfarë këshilli kishin dhënë kundër ative, çka kanë dorë diçka të popullit dhe e ke shpërdorur ato një herë. Shikoj pejgamberin sallallahu alaihi wasallam çka thotë. Për shembull vin një fis, domethënë Mahzumiut,
dhe dojmë ndërmjetësu për një vajzë që ka vjedh dhe dënimi fetar për atë që vjedh gjërat të çmueshme dhe me vlerë është prerja e dorës, amputimi i dorës. Edhe ata për shkak të autoritetit që kanë pas në mesin e kureshitëve arabëve në Mekë dhe Medinë, kanë ardhur te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të ndërmjetësojmë që mos i pritet dora kësaj vajzës. Do të bëjnë një varloj padrejtësie, të falet, të amnestohet zulumqari, dhe dhëtë hajdutin këtë nësë hajni, dhe dhëtë për nga meri sër Allahu Ali, pasha Allahun që ndorën e ti e shpirët jem, vajza i me Fatime e po të kishtë e vjeja, dhëtë ja preja dora. E kjo është, dhe dhëtë, maksimum i drejtsis, nëse qeveritarët tanë, të gjithë që qeverisin botë, do të ishin të mirë kur do të jenë të gatshëm ta burgosin edhe babën e vet nëse ke çpërdor pushtetin, edhe djalin e vet nëse ke çpërdor pushtetin, edhe vajzën e vet nëse ke çpërdor pushtetin. Jo vetë pushtetin, por se bën vepra që janë kundërshtim me drejtsinë. Jo, s'po them me ligjin, se ka mundësi kanë ligjet me qenë pa drejtë. Po them me drejtsinë. Dhe nëse na do të dëshirojmë jetë sociale të mirë, mirëqenie edhe ekonomike, edhe sociale të mirë, ne pa tjetër duhet të luftojmë dhe të punojmë për të pas drejtësi në zhvillimin politik tonin. Pa marë parasysh kush është ai qeveris. Nëse nuk niset nga parimi i drejtësis, ai njeri do të bën zullum, ai njeri do të bën kërdi, ai njeri do të pengon zhvillimin e popullit vetë, dhe për ashkak popullit duhet me qenë sfiqel, me ngritë zërin dhe me e ndryshu garniturën e cila e vazhdon zullumin dhe nuk është i gatshëm me qenë i drejtë. Dhe normalisht në dëshkimi i Allahut fillimisht, pastaj edhe i popujve të pafajshëm do t'i kaplon të gjithë zullumqarë, sikurse është duke i kaplu anën e mban botës, në më thonë me këtë pranverën arabe, e cila dhe më indryshej pushtetartë e ndryshëm, dhe kështu kam mendohë gjithkon. Do të gjithdo zullum, kam u largu, kam u ndëshku nga Allahut fillimisht, pastaj edhe nga populli, që zakonisht në korizin e ti, dhe do të njerëzit fitojnë pasuri, apo fitojnë dhe më thonë, karriera apo emën bëjnë duke u bo zullum, do më thonë popullit, dhe pastaj duke i dhonë grimca popullit, duke mendu ata se ata populli me këto grimcat dhe kafshat e gjep do të mashtrohet, por njerëzit sot janë vigilant, janë të ditur, kanë opinion të gjerë të informatave, i kuptojnë mirë rrethonat, madje edhe lojrat politike, edhe hilet dhe mashtrimet, dhe kështu që është shumë vështirë sa dikush të mashtrohet me lojët saktuara politike, dhe për këtë shkak duhet të jetë vetëdijshëm të gjithë ata që kanë marrë pushtetse me drejtësi jesin façebardh, po i fitojnë të mirët edhe dynjas edhe ahiret, kurse me padrejtësi humbin edhe në dynjë edhe në ahiret. Dhe pyetja e fundit drejt raportit qeveritar musliman, nëse dënjohet qeveritar, pa marrë parasysh se është në qeveri apo në komunë apo vendos të pendohet, dhe në të kaluarën ka pas shumë padrejtësi dhe zullum ka bërë ndaj qytetarëve, shembull konkret vjedhje. Si në dynjën tjetër, si do t'i shpaguj ato? Do të pendimi, nëse është më kanë dhe njëri, mes njëri dhe Allahot, i ka tre kushte, apo pesë, si pas disa djetarve, nëse është mes ti dhe njerëzve, bën 4, apo bën 6, si pas dhe më thonë djetarve. Braktisja e mëkatit, keq ardhja për mëkatit dhe vendosja mos i kthehet mëkatit. Tjetë me sinqeritet dhe para afatit dekjes, si pas disa djetarve. Nëse është tek zulumin dhe tjerëve, është vjedh pasuni, njëzët saktuar, apo përgjësi popullit, që këtë rast janë shumë. Ai duhet të vakthen halku në atyre. Këtë rast kësë ka mundësi. Nëse është pendimi i sinqert, dhe dëshira e sinqert, me gatë shumit plot për të vakthi halku në dhe tjerëve, Allah ja falë. Nëse jo, ai duhet të vakthen halku se cilit që ka morë në ahiret. E para, e dyta, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, për këtë shkak thotë, do të kërkoni halallok në dynja, për njëri tjetërit. Para se të vjen ahireti ku atër halallok nuk ka për ka pages të gabimeve me pasurin, ose në këtë rast me sevapet apo gjunahet tona. Dhe për këtë shkak, besimtari sinqerë, që përndohë sinqerisht nga zulumi i qenurit qeveritaru, heqës të kaluarën, kërkon halallok publik për njerëzve. Dhe zakonisht njerëzit kur njeriu, kjo është për të mirave të pendimit sinqert. Se Allahu dhu gjelal dhe më thonë, ndihmon atë njeri që ka bo pendim të sinqert, që të ketë guzimin kërkon falje publike për gabimet e veta si qeveritar që i ka bo, dhe normalisht njerëzit, zakonisht, e kjo është prej dobive të pendimit, se Allahu shën në zemët e njerëzve më shirë dhe pranim të kësaj falje publike dhe avojnë halal
Dhe kështu që ai me pendimin e tij fiton falin e Allahut dhe fiton pastaj falin njerëzve dhe shkon te Allahu, domethënë pak këto ngarkesa të mëdha që fatkeqësisht një pjesë e madhe e garniturave qeverisëse në botën bashkore janë ngarkuar me kësi lloj zullume dhe padrejtësish.